është shkrimtuar ditën e sotme në kishën Apostull Pavli dhe Shënasi Durrës e dila e parë e Krishtlindjes. Sot besimtarët ortodoks i referohen historisë së lindjes së Jezu Krishtit. Në pjesën e ungjillit që lexohet sot në gjithë kishat ortodokse, përmendet gjenealogjia e priardhjes së Zotit Jezu Krisht. Theksimi i kësaj gjenealogjie bëhet për të na treguar se Jezu Krishti është një person real, historik dhe jo një krijesë mitologjike. Fakt tjetër i rëndësishëm është se historia e botës dhe njerëzit nuk është një seri ngjarjesh apo personazhesh të rastësishëm, por një rrjell ku persona të caktuar, duke jetuar me besim, kuptuan, përjetuan dhe i dhan kuptim jetës së tyre, duke shpresuar e duke pritur ardhjen e shpëtimtarit, Jezu Krisht, Mesia dhe shpëtimtari i botës, lindjen e të cilit do të kremtojmë pas disa ditësh, solli mesazhin e shpëtimit që themelohet mbi besimin, shpresën dhe dashurinë. Besimi tek Perëndia i plotfuqishëm që na forcon për të përballur me çdo sfidë e vështirësi, shpresë për një të ardhme më të mirë për ne dhe familjet tona, duke patur Zotin si udhërrëfyes në jetë dhe dashuri për të afrim të Tan, por veçanërisht duke dhënë atyre që kanë më shumë nevojë këto ditë festash.